Arsyeton kështu, thuin e pas ka lyp Valoni. Zakonisht ata që e kanë arsyetuar, sidomos nëpër komente në Facebook që i kanë bën shumicën që kanë qenë dhuna, nuk është dashur të rrahet, ja kanë bën një por, por ja kanë bën një por. S'ka por. Që s'ka por. S'ka por kopik. Liria, edhe liria shprehjes, s'ka pik, s'ka por. Gjona, ai ka drejt në fund. Sistemin demokratik me islamizëm, o ne. Po ju bronë e zbona islami, zonë bona një satirë. A je e zoti Mustafa ku demokraci parlamentar, apo je për shërjan kësu? Quje? Qëfar kytje? Pse qëfar kytje? Pak për para, ma boni a je për shërjat, apo për ligjet e islami, shë që? Po? Një pytje, po që unë... Thuje, thuje për gjithë, nuk flasën të me ty i mone se së përgjigje. Nuk, ja, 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 e shtetit Kosovës. Si duhet të sjellemi aty? Ligji, më fal. Ligji ka mu bo, edhe do të bëhet. Tekstualisht po. Ligji do të bëhet që keni me pas transparencë financiare. Jo, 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 jo. Logjike, polici, morale, që për hotë të mazllumit me dalë me rrugë ti një gazetar ski me pas. Jo, jo, s'po vi, çoj vi. Raport Tazami. Harone, harone, a dini ku jeni tu jetu? Tazami e raportet... Një republik parlamentare që ne u bo për i perëndimit, u bo për i botës arabe. Bile, bile, shtetet arabe nuk në njojnë, njënë me Rusinë, sot në fërët luftës. O, për Zotin, për Zotin... Për pasha Zotin, kështë e kini sajnë të mlajtë. Qas dimet u përgjithë këto, sa kla goj hapër. Mos më drejto muhe me lindje e me perëndime me ato se gabon. Gabon. Pse ga boj? Gabon, mu e personalisht mos më drejta. Jo kështu, jo ka ju i nika. Ka folet dhe ju sot? Po, nuk ka, nuk. Folet për ju i diksionin islam të notët. O, zëtmi. E bune model të një Kosovës një të akuzum për terrorizum. Une e një atë person shumë mirë dhe i vedishëm për ato që i thash. Dhe i vedishëm dhe me plot bindje. Ti mullesh më përgjesh vetë për vetën. Sepse, sepse, avokat më shumë. Do të tregohesha, do të tregohesha. Natyrisht se m'vje keq. Edhe nëse ty të sulmon dikush, njërën që shë sulmon profesorin, kisha reaguar. Pushka të kjo po. Keq. Dini keq gjami të Kosovës, dini sonë të nuk dhe. Qërë, i di amin. Profesor, zoti Mustafa e ka gabim themelor premisën e të menduarit. Sepse mentaliteti... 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 Dhe ju heshtni këtu, pe kolegte mi. Po, së sështë nuk është duke heshtur se cili këtu që është nga kolegët... A të e unë sotë du nga me thirë në brojt e policinë e Kosovës, më falni. Ti për me përflesi... Për që dy një njërë. Si hipokriti poshtën përflesi. Primeja? I poshtër. Ti me këta më nëshme folë që jetë mua. Po ti si jasë besim të alë mëve, po një. Unë e thash, nëse ty e të... Ju ti e në gjësonte me mu, si një kazu asë besim të alë, asë intelektual, asë hiqa. Jini vetë dy hiqa para me. Zoti Bajrami, nuk e toleroj asë të gjue. Asë unë e se toleroj për një se qaj nuk ju ofendoj. Nuk ju ofendoj. Zoti Mustafa. A me Arabia, me këta, me këta. Zoti Mustafa. Ajo ishte në kuatër të demokrat. Jo, Arabin, jo Haradinajt, ti pëm klasifikon, pëm targetu e, qënimisht. Pytjet bono, Zoti Mustafa, thuje, zgudzon me dhonë, që jeme ata, që jeme neve. Zoti Mustafa, Zoti Mustafa. A jeme demokracinë e Kosovës, me ligjit e Kosovës. Po qështë jam mërë për shkajet të folën? E me të dyjat nuk shkajt, njona bjerë. O, Zotni. Regullat fetare, shëjotit bjerë, qëtu, këj përshkile me dy komë shëjotit, se bjerë qëtu në qështë. Po që s'pële me folë. Zotit Bajrami, vetëm pak, vetëm pak. Zihule për sa që në bajtën, hishtë me më donë studion të vizijë, me të qëndime të vërishtë. Vetëm pak, zotit Bajrami, zotit Bajrami, zotit Bajrami, gjua që e përdorët është patolerushme. Nuk ju shkon në dhe juve, nuk ju shkon në dhe juve, nuk ju shkon në dhe juve. A një këblerimi për më nëtë si avokat, kështë hedna të në këta. Po faj blerimi këtu. Pa shka ka faj. Etiketimet, etiketimet. Zoti Mustafa, Idi Amin është një diktator afrikan. Kërë e kam vetë, shka me ndonë kërë lirin e shprejës, a i ka thonë liria shprejës, egziston, po si ju garantoj shka ndodhë mas. Që të o problemi me mentalitetin e juj. Ti valon, falj, vishtani putin gërstena, putin gërstena në ty. Ishfar hipokriti. Që shpesh të rëmbërëm fjallet. Ishfar hipokriti. Unë e shtë të mbërëva fjallet, jonë të edhe ka të mbërëva. Personalisht.
Jon edhe ka të bulla këtu. Ti, po Jon, Jon edhe shikues, nuk thash ashtu. Ti shikues. Nuk thash. Po të bëj tut. Shikuesit e emisionit e pas e pas e pas. Jemi në emision. Okej, okej, Topalli, Topalli vetëm pak. Son Spender hy kërpuna. Po, s'ke urdhro. Lutem ta edhe të mos përdorim ofendime se nuk është